0. Kam burg, më. Imagino të brezësh, të brezësh më vrapë, të afusësh xhamit. A ka sot gjuk? A i si sa në Luga, se zë ashtë burgun? Pa, pa. Jashtë. A e në burgun. Po që zgërdish? Te fut në burg. Me ty do menë, se ti e ke falë. Ti e ke falë. Shoke ke ti, se ti ke shku në shpita ti. Po, aty jam e za me figurë. Shoke ke ti. A ka, a fat Lea ka video gjatë aty, apo e ka preshëritin e video që ka aty. Shoke ke ti. Ke shpia valonit. Sa shu thaj, e ka valonit të? Kleja tha është pia ime. Një minut. A i thot është pia ime, a të nda shpia. Filoni mund të të fajmi, unë s'kam thonë gjë. Po, po. Qa, si dhe a bështi me qapin? Që pune kje, që pune kje tje, ty qa ty në ty në mes. A i do a shuri qa ty, qa të gjyndi? Me gjithë koko varqe, qa të gjyndi? Ja është e prejtë bëzliku. Atë, pa, pa, bëzliku, bëzliku. Qa ali këtë përshemë? Ske qepti me më të përgjigje. U vla, unë shetsojnë për ty, më nëna. Herën e funit u preke prej qapjes. A u preke me spajmit? Po, bravo. A u preke, më vla. Që që preke? U preke, më fillove të qaj, ti se filoni dhe amon, mos më pojë gjoj ashtë, vla. Po e sash e lade, dërmali. Po, po ta shime me të qua apve, me të qu me sash tjetëri. E në luga ma e me në vla, qa ke shpif për vlajnë tim. Qa të bërë? Po e se kam shpifu, në ka thana i e lade. O, vla, i thot se kam thonë, vla. Ti e ke thonë para kamera, vë shok. Mi, mi. Po jo, mua betë për lojnë, të shë drupi me njërzit jashtë, vla. Jo, la sa shu e solon vetë. A shu na ka smoj gjithëm, ka smoj dhe mua. A shu e solon vetë, a shu e solon vetë. A shu e solon vetë. Ora, a shu e solon vetë. A shu e solon vetë. Së të duhet me. E të serë me të së. Në zirë i faktë se për nëshë ti dhe kalë bësh më burë. Ka gjithë thëmë. A shu e solon vetë, lale. Në zirë faktët, ku ja, e shofë nëse. A i atje që vëllan godat e di shumë mirë sa e shajnë te. Tek tu, tek tu, Sasha, jo ty, jo, tek tu, edhe nuk kam qenë e i që i thua, jo, Sasha, vërte. Këshajnë, këshajnë. Për mu? Apo thu për mu, po unë së rrujë shumë. Kjo e ka pa komendet e njëzve gjithë, si këtu Kosovë, si Shqipëri. Ata me syze. Po, po, me syze, me syze. A, për zëtë në shpisë të ti? A, pra, edhe unë kam qenë e që i ka fanë, jo. Po, me me, jo, po ti normal që jo do thush të që dhe përshë. Po ti, po me kjo dhe kjo i faro, shajt më është plak. Që po botit? Unë shajt me. Ti ju e dini se sa e shajt në këtu. E, po. Po e dini vetë, e dini vetë se dhe i ka erë ke live im. I kanë thamë bani lëmenën. E në është kaj qëta. Qysh e në është kaj, qysh e është kaj. Kushtë në nga thamë në gjo? Po shumë ka thonë dhe mu më filoni në live. I me qa kuptonë në kje kaj. Që s'ke follower sa. E ka thonë, e ka bafë vete e lalit. Po, dhe mua shumë ka thonë e kom rafë 5 lojnë TikTok. Po bre, babën më bërë shfull TikTok i ka thonë babë, aje kash. Po ashtu, ato të zhenjë i ta pon TikTok. Se s'kam dhëjt kë e lartë. Më ramë më në fundi i dopët. Baj të kloj 5 minutë. Po ka më në 12 këdhe më ka thonë kash. Po mi e pra dakord. Pse, që i kushtonë me baj të kloj, për që? Do në zisi lojë, o plako, po s'ta në ziti lojë në i, si do të gjynë ropë ty, të fitosht lekti. Po, ka në zit lojë. Sa e ka thonë i do... Po valoni pa ne futët me rëthin tonë, me në zit lojë, në fitëm në najlekre, se ku i plasë valoni... Pse se dijën? Po, si, e pa ti dhe i dike edhe e mërte për ndryshe. Me fitu lekë, të qatë TikTok-u, po me ba leke, si s'ka ba kjo? A ke bërë najlekë në TikTok kur dole? Po kam bërë, 100 euro, 120 euro, sa u bërë? 120 euro. E, po ku kam pas TikTok-u në? Ku kam pas TikTok-u në? Po e dolar. A i nëzore, a i more. A i nëzore? Jo, për së ta abin atë e kartën. Pse? Është i kartë Visa që shumë pak veda e mojë. Ke bankët, shumë pak veda. E, mu dhe mujtë qikë marë nëzme. Pse se guptojnë, se guptojnë lojë TikTok që a bëha këtu për të marë lekë. Si s'ligo pëse, jo të personali është. Kartë Visa, nuk e marë, kartë Visa marë kushtë të doje. Po këshu në thane e pra, kushtë e Elbasan, 3-4 banka që i ikëm. PayPal, jo që pidon, që pidon ca TikToker që kanë shumë vide. Kam e, kam oj zënjush, kam TikTok, asë e PayPal. Zënjush, pëse të zënjush me e bjës? Se se dhjene kënë që edhe të gjojë TikTok të që ka pa baba për nëndi mund e për bani lek. Se dhjene për dalaja mund. Shaj ke bon, e? Ma ti thuma ka bon nuk shu. Po, pra, edhe unë e kam thërrit, gjitha të jere. O e no, shatë ka bon. O e no, dhjesa më rëndësish, shatë ka bon këtë ju më. Shatë ka bon këtë.
Ajo zonjusha tha ja ka çiki çiki, çfarë thotë kë? Ky e, te disa të mbronte ty ky e. Ku bante kështu bashkë se di me mua dhe me dy tre tjerë. Me cilë lëndë. Mbronte. Po, po çef si idhull erë. R. Idhull për kokë time. Vdeksha këtu, Fatmirja më e mirë, Fatmirja ashtu. Unë nxisja, unë nxisja. Po unë i thoja, ty dhe unë bani ju dy bashkë jeni shumë dobët. E don, ky çmendesh fare. Për kokë time. Për kokë time po gënjeva. Për kokë time po gënjeva, thoje kështu.